Qytetarët të shumë gjatë tërditës po i bëjnë nderim me veprimtarit të shquar Adem Demashi, i cili ndroi jetën në moshën 82 vjeçare. Autoritetet kanë shpallur tretëdijë. Arkivoli me trupin e tij është vendosur në Parlamentin e Kosovës, ku mbajnë mbledhje përkujtimore dhe vlerësua lartë vepra dhe personaliteti i zotit Demashi. Kryetari i Parlamentit të Kosovës, Kadri Veseli, tha si gjithë kombi shqiptar është i pikëlluar për humbin në njërit për njerëzve të mëdhenj që ka dhënë kjo tokë në 100 vjetët e fundit. Kemi humbur Adem Demaçin, simbolin e gjithë lëvizjes sonë kombëtare për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, heroin dhe frymëzimin tonë. Dhimbja është e pafund. Por aq e pa fund edhe krenaria që e patëm këtë burë të madhë, të rallë e të jashtë zakonë shumë të kombit, një patriot të pa shoqë. Vasilika Hysi, zëvendës kryetare e Parlamentit të Shqipëris, thasë me vdekin e Zotit Demaçi, Shqiptarët humbin një rritë madhë e të jashtë zakonë shumë. Mbetëm pa Shqiptarin, patriotin, heroin, shkrimtarin, luftëtarin, dietarin, humanistin, luftëtarin e të drejtave të njeriu, kalorësin e paqes, pa Adem Demaçin. Kryetari i Parlamentit të Maqedonisë, Talat Xhaferi, tha se Adem Demaçi ishte i pathyeshëm para sfidave me cilat u përball gjatë jetës së tij. E kemi pasur fatin të jetojmë në të njëjtën kohë, kur ka frymuar dhe vepruar hero i kombit, simboli rezistencës kombëtare, udhërrëfyesi dhe zëri i ndërgjegjes popullore, mbrojtësi të drejtave dhe lirive, edhe të atyre që nuk i përkasin kombit tonë, liridashësi dhe adetari, vizionari, shkrimtari i daluar, i dashurin Adem Demaçi. Edhe ambasadori Amerikanë në Kosovë, Greg Delovit, ngushtoi familjen Demaçi duke theksuar se lufta e tij e përjetshme për të drejtat e njeriut dhe kontributi i tij për Kosovën nuk do të harrohen. I lindur në vitin 1936 në Prishtinë, Adem Demaçi u bë i njohur si veprimtar për qlirimin e Kosovës dhe i kaloi 28 vjet në burgjet e ish Jugosllavisë. Për këtë e shpesh cilësoi si Nelson Mandela i Kosovës. Pas lirimit nga burgu në vitin 1990, ai drejtoi për një kohë Këshillin për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, po ashtu ishte kryeredaktor i revistës Zëri në Prishtinë. Më pas për një periudhë drejtoi Partinë Parlamentare të Kosovës. Në vitin 1991 u nderua nga Parlamenti Evropian me çmimin Saharov. Gjatë periudhës 1998-99 ishte zëdhënës politik i ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Pas luftës u angazhua për respektimin të drejtave të pakicave jo shqiptare në Kosovë dhe përmirësimin e gjendjes së tyre. Zoti Demaçi drejtoi për një periudhë edhe lidhjen e shkrimtarëve të Kosovës, autori disa librave, njëri prej cilëve Gjarpiti Gjakut, ishte ndaluar nga regjimi jugoslav. I njohur për gjuhën e tij të drejtë për drejtë, ai vlerëson të hapur zhvillimet politike në paraqitjet e tij. Në një nga intervistat për Zërin e Amerikës, ai ishte kritik i hapur ndaj zhvillimeve, siç ishte gjykata e posaçme për krime lufte në Kosovë, qasja e institucioneve të Kosovës apo bisedimet me Serbinë. Unë më qenë aty si kesh, ja kisha po, po këta smuj me bon, se këta e në karjerista krejt. Unë me qenë kisha dhonë apo thoni, qepi ja u ljom, na, po japin të rrheqi krejt, po të rrheqi me parlament, me qeveri, me krejt, mos i ko ka ardhë puna deri këtu, sa që ju s'pe bo një esop këtë popullë dhe neve, s'po na bo një esop, na kri qitë në fund pusit, atër që, boni, burgosni, vendosni, që ka do një nasë s'kemi me marë pjesë në të pune, por rrime po presim, po kjo e kësha po. Po s'kanë fuqi këta me lonë po shtetin se, me nëzi kanë mërinë atar po shteti, kanë bo një qinë, një qinë ekshibicione për me ipën qatë në pushtet e munale atë në pushtet. Kështu që ata sënë e pojnë të punë. Ky vit e këto bisedime timponuar, nuk ka dhonë kur fa rezultatës. Tek e fundit e kemi po që Serbia nuk për izbaton asë njën peqë. Na për izbatojmë, Serbia s'për izbaton. Sa po bon, alo s'po tere të boja atje e në shkrimeve tyne, këtu po dalin për i bon një qinë dredhi, një qinë mohime, një qinë lodra me ato vendime që po bon. Kështu që me aso mënyra shme sërb nuk mui me i dalin kryenit, duke ju bërë shime sërbëve na nuk mund t'i demokratizojmë sërbë. Zoti Demaçi nga Shqiptarë vlerësoj si simbol i rezistencës kombëtare. Në vitin 2010, a ju dekurua me urdrin Hero i Kosovës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.